Sa është ora e një moratori në Zvicër? Ba u shtela, i bjen. Të bëhet shteti ortaka. Me dasht për shambull me orë në Zvicër, a shtirë me gjithë kontratë pune, me siguru. Mja lyp, mja kërku një mja euro në gjep nuk i gjindën. Përgjigje për shtu kompani Barsa të një kini. Pse? Qka? Se na ma të rëtojnë se kur dhanë, dhata kërujnë, herë dhanë. Qka të malë të rëtojnë? Për që, për shambull. A, se sanë, kur farë informacioni, për momentin nuk kemë. Se qëfar problemi e ki? Po që a zjera nuk e qele asisant. Po dera qelet kur e kanë këta me ororga? Ne, kur ku në shkru në përshamu ka shkona të shkona të qekingi, veç si gjoja. Ku jetën te? Në po të firë Vajber dikush? Në Zvicër. Në Zvicër, a në cilin ven? Në kantonin Argaut. Qka bën atje me profesion? Murator. Murator, a? Po. Qysh është puna, kushtet mirë? Mirë janë kushtet, si kur ti kërkojsh kushtet. Që ndrosh aty, jëmë prejtë 90-nitës. Prejtë 90-nitës, ja atje. Aja vlenë me shku, me ardhë me jetu, për shamull, soja vlenë prej Kosovës me ardhë atje, me jetu, atë përmirësot standardi jetësora, është ma mirë, ma keqë, qysh është jetë atje? Shumë është këtu ma mirë. Po thu këtu ma gjithë, po një qështu, po s'ma mërmenja që jo ma mirë se në Zvicër këto. Është ma mirë këtu se në Zvicër. Qka për shamull? Për jetesë. Qelja se po mdo këtë mëso gruja. Po edhe më kënë gruja një shka. Thot në i sen. Ja, pret fërterja koks. Ma mirë po thua. Këtu është ma shumë ma mirë. Po kurse vetë kom shku më ti, së më i thëma skujna më së të në to më shku. Po, normal. E sa për shambull, sa kushton, sa është ora e një moratori në Zvicër? Ba u shtela, i bjen. Po, normal, di konsilët të 30 euro ora. 30 euro? Po. Të torë në ditja, shtenja lopë, se s'po mdo këtë keqë, s'po dita është qira, s'o ki me panë, s'o ki argjim. E kjo është... Dë bëhet shteti ortaka? Po, dë bëhet shteti ortaka, kjo përthu ku si mja vlonë gjanat aty edhe me hecë. Po, do me thonë, une me thonë qëta është vendosë për mu. A me ardhë atje me jetu, a me nejtë Kosovë, që kam kishe thonë? Unë të kisha thonë ty si më të më ardhë, asë më së me ndu më shku. Po, a? Për me shku e një poshem, një javë, një muj, një muj është problem, mi shtu në Zvicër, se nuk e smu. Nuk javlen. Jo, javlen me mujt. Ta na nuk punisem si në ekiti dikon tonë në muj rënën, po nëse se ekiti dikon kërkon tonë, nuk më është mi shtu një muj, se kushtën shumë. Po, më në të kisha thonë si, për kështu me punu, me jetu, vetë nëse dëmë një matratu vetën. Po thua. Po thamë. Si avlin, heqa. Je, valoj, heq. Ta shmë se më shirë mune. Se puna e rona, qka? Se atje ma bukër, ma mirë, standardet ma të mira, ma regull, ma... Ma pun ki ma shumë, pun ki sa të dush. Ati punëtori ka pun sa të dush, sigurimi ti ki nivellet le arta, gjithë shkafën e ki nivell. Po ki kohën, si ti nuk ki kohë, më thmin tonë, mu marë. A jo, a që kjo do me thonë në problemi? Ja, vëdhe një që kjo është problemi, edhe kur të punoj është ti që është në shkonë në përterë, në punë edhe këthej është në përterë, edhe nuk mundër për shambull mi marë familjen tonë, nëse ki grua po thminja, po të thashem, thaj, mu kënë për shambull gruja dhe dy thmi, nuk jenë gjenë me thonë hatë se përshkojmë në restorant një vikend, apo në dy vikenda, tajmë darka, po të rrimë, së kërë ka thonë. Jo, asë mos 30 vjetë, do me thonë së mënë. 30 vjetë së dalin, që 20 kusur vjetë e ma e mandë nësë është e njëjta rogë. Ska ndryshu heqë? Roga ska ndryshu heqë, gjanat në malë kanë shku tjerat. Shumë shtrajtë është atë. Shumë shtrajtë. So me logaritën me shpenzu që ta është i kome shku në cëre, kome nejtë deri të të mortën. So me logaritë me hargju? Si, dhe me kë... Do me thonë, heqë largëje prej ekuacionit fjetjen. Ato e kom veç kështo hargji. Atër ti mund është me jetu për shamë dhe ma lirë. Sa dy herë ka 25 fronga në McDonald's ose në kebab edhe... Me hongër e kryta, ha? E në kryta. Trenat a janë shtrajt? Trenat, me thonë drejt, nuk janë lirë, për nuk e di sa janë. Se nuk vëllë të e ka shumë vite si s'ko më dhëtu me tren. Me dasht për shambull me orë në Zvicër, a shtirë me gjithë kontratë pune, me siguru qysh është procedura? Me dasht marë në Zvicër, për momentin është fështirë pa pas di kontonin. Po, a? Se ka një dhe atje e vishim intervenimi. Po, a? Jënë bo mo? Jo, po, jënë bo, për shambull të një firmë nuk mu i depërton, kurse jënë disa, si punojnë që zdi sa ku. Aty, jënë ata të vetë,
se njihen me zveti, janë kolegë, gilakë, edhe nëse së ngrejaj, ti s'mi bën van aty. Është problema. Është problema, kjo atin, edhe ka kosi o hinë Zvicër kjo sistem. Farë jetë është ajo, kurse një burë, si përën tonë kohën, nuk, mja lypë, mja kërku një mjërë në gjepë nuk i zinën. Po thot që nuk i ki një mjërë. Duhet ka milion familjen komplet kesh për me hongre, me pip, nëse mundet në qësh me bomit i gjetë. Zvicër a këto? Në Zvicër më ka foli. Zvicër, po thua, një mjërë. Një mjërë, si ka? Se si ka, është shumë shtirë me kursy, a qka? është smut me kursy, se nuk e ka rogën, janë standartet tjera. Janë kraken kasat, ato sigurimet shëndetësore, është qeraja banimit, është tatimi shtetit. A ki shtirë me jau spjegu njerëzve këto që të sanë, se zakonisht mendojnë që i keni punë ma mirë, keni kursime ma shumë? Stop, jau spjegoj. Shumë një pakit se e kuptojnë. Veç ata në ashtë a vetë që kanë? U thua dhe e dinë që kanë jetu ja? Jo, e dinë, se përshamë kur jau spjegojnë fshatë temin, kanë ardhe, kanë pa dhe kanë ikë. S'kanë mujtë me përbalu? S'kanë mujtë me përbalu. Ashtë puna me stres kështo? Ashtë stresu? Nuk është puna së kur rëthujmë na me stres. Okay. Për në të rëpëshamu dhe ke marrë vetë këtë punën me stres, se në të thuja 80%, është si kem të i kalu e pej punës nërmale, që shi bjen kjo këtërum, pa u shalë. Oh, oh. Pa t'ja thirët akordë. Dhe me këmi kryjë sa ma shpejt punën, kishe me të nëzherë diçka, me dalë diçka. Më punojnë dy vlazen, më punojnë dy motra, më punojnë gruja, më punojnë dy konata, 20 shpije jem. Po, dhe me thonë krejt jetën e bashka? Jo, s'munë me jetu bashkë, kem tri qeraja. Tri qeraja, tri shpije, tri qeraja. Po. Shpi, a është tirë me bodë tonën atje, me ble? Nuk është tirë. Po është si asiherë nuk ndodhë më konë shpia jote. Nëse e merë lomë diçka apë, dhe nashta mundët me dhe ndënëherë, po jo. Se shumë shtrajta? O shumë shtrajta dhe nuk... Kur të qesin hesapin, ata logarin, kur e bojnë logarin, jo mi pagu bonken sa përqen kaku për dijone, jo mi pagu për shama të rështë bërlogje, rrima, mbirë mbajtja, jenë gjitha. E sa pagu në qëra? Unë pagu i 1600. 1600? Po. A jenë qytet, a jenë si në zonë rurale? Nuk është asë qytet, asë zonë. Do me thonë? Po, këm jetu dhe në qytet disa kohë, dhe ashtu e këm pasë si njëjtë. Si 1600? E, jo, e këm pasë 1600, e jenë ku në qytet në kantonin e Sangalës. Oke, okay. Pa ndire të shumë, zotëni. Follow, boma, nacionale videos, bërim pa cole, në Facebook.